Boriqin e vogël me Boriqin e madh në njësinë administrative Gruemirë të Malësisë së Madhe i ndan vetëm një rrugë 3 metra gjerë, ndërkohë që sa i përket furnizimit me ujë janë shumë larg. Boriqi i madh furnizohet me ujë të pijshëm normalisht dhe nuk ka asnjë shqetësim, ndërsa 100 familje të Boriqit të vogël kanë mbi 10 vite që nuk marrin ujë të pijshëm nga rrjeti i ujësjellësit. Për të siguruar ujin e pijshëm, detyrohen të udhtojnë në fshatrat e tjerë apo ta blejnë. Por që është më e keqja, ujin e pijshëm detyrohen ta rezervojnë deri në 3-4 ditë pasi nuk është e mundur që të udhtohet çdo ditë nga njëri fshat në tjetrin në kërkim të ujit. Unë se di se pin kur kush ujë pushit tu. Na shkojmë me marrim atë në bërës mas për me pi, më marrim me karroca, i herën 3 ditë, i herën 4 ditë. Këtu as na lyp kush pare, as na bën kush ujë. Kur njënë. Asë që në kohët kush për ne, atë punë ka kry plaku me dashtë me ramë rapa fshatit. Për ato për shumë punë tjera. Po si të beken, atë me kanë me orë, po zjenë. Po desh, hajde shihe. Së shtu jarë, se s'ka, s'mon furnizohet, e le shko në ujtë dhe në komplike, anë e këne e përdahet ujtë. U prishën se janë të i marrë ujnë, atë janë alë të i vadit tokët. Atë ne nuk në vjen kënej. Shkoj marim në Boriq math. Atje shkoj marim. Ka pas edhe kënej që janë do fshatartë, aty kena marrë edhe ujnë të fshatartë. Na kanë shlu me marrë, kanë në borë. Kjo zonë, ashtu si pjesa dërmuese e fshatarëve të Malësisë së Madhe, përfshihen në rrjetin ujësjellësit të rrjollit për sigurimin e ujit të pijshëm, por ndërsa për jo pak fshatra është normalizuar furnizimi me ujë, për Boriqin e vogël deri tani nuk ka asnjë ndryshim, ndonse Bashkia e Malësisë së Madhe gjithnjë ka premtuar për rivënien e rrjetit të ujësjellësit në funksion edhe për këtë zonë. Premtimi i radhës do të jetë për fushatën elektorale të 30 qershorit.